E trisht në Korçë gjendet pashenja jete brenda një kamioni një 55 vjeçar. Një 55 vjeçar është gjetur pashenja jete në ambientet e një subjekti nëse diljen e shoferit të kamionit që drejtonte në Korçë. Nga kqyrja paraprake e trupit janë konstatuar shenja dhune dhe dyshohet se 55 vjeçari nuk janë konstatuar shenja dhune dhe dyshohet se 55 vjeçari ka pësuar arrest kardiak. Grupi jetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave dhe shkakut të humbjes së jetës. Njoftimi policisë Korçë. Informacion paraprak. Rreth orës 18:50 në fshatin Barç Korçë, në ambientet e një subjekti nëse diljen e shoferit kamionit që drejtonte është gjetur i pajet shtetasi SHM rreth 55 vjeç banues në Korçë. Nga kqyrja paraprake trupit nuk janë konstatuar shenja dhune dhe dyshohet se 55 vjeçari ka pësuar arrest kardiak. Grupi jetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave dhe shkakut të humbjes së jetës.